Sot janë doni mirëserdhët. Përshëndetje, mirëse u gjej. Jemi gati, le themi, na ndajnë vetëm 4 orë nga përfundimi i këtij procesi zgjedhor deri në orën 19 kur konsiderohen të mbyllura qendrat e votimit. Ka qenë një proces normal konsiderohet, por gjithsesi nuk përjashtohen si gjithmonë si në çdo proces zgjedhor në Shqipëri problematika votimi familjar, fotografimi i votës, apo dhe mos nisja fare procesi zgjedhor për shkak të kushteve atmosferike. Si e keni parë, zotë Andoni, deri më tani? Gjë që më ka shqetësuar më shumë është që një proces zgjedhor ka lidhe pak edhe me fytyrën e shtetit. Mendoj që shteti duhet të ishte më prezent me lehtësimin e procesit. Kuptohet që institucioni bazë është KQZ-ja, e cila me të gjithë strukturën e saj asiston, menaxhon dhe vepron për të gjithë aktin. Por nga në tjetër, i duhet strukturave lokale dhe strukturave qendrore që të menaxhojnë gjërat e thjeshta, nga problematikat që ju i përcollët, që i kompiluat nga zoti Celibashi, duke shqarë që kishte probleme me pajisjet, ka probleme energjie, ka probleme aksesimi, ka probleme akoma të njohjes rezultateve dhe mbi të gjitha ajo që ne dim bashkërisht është mosbesimi shumë i madh i forcave politike. Gjatë gjithë ditës, me çfarë kanë parë, ka pasur akuza, sidomos nga Partia Demokratike, ndaj pjesëve të tjera, Parti Socialiste, grupit të rithemelimit që përfaqësohet nëpërmjet Shtëpisë së Lirisë, por në procesin zgjedhor. E kuptoj. Bën çudi që do ta lidhim pak edhe me kontekstin politik, akuzat që ekzistojnë mes palëve, po ndalemi pak dhe te problematikat. Ju thatë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ose procesi votimit është fytyra e një shteti. Absolutisht. Po pse vazhdojnë akoma, zoti Andoni? Nuk ishte një angazhim ndoshta të mirëfillt, u quajtën një proces zgjedhor i vogël, i lehtë, i pjesëshëm? Shikoni. Apo çfarë do lloj gjë që do bëhet? Këto probleme do vazhdojnë, na shoqërojnë. Ju e dini që ne kemi bërë votime të pjesme, për jo në këtë mas. Këto janë votime të pjesme, për janë dy bashkit mëdhaja dhe bashkia Vlorës që nuk mund quhet e vogël. Po. Shtuar dhe me Lushnjën, që është minore në krahasim me tre të parët. Por ju keni parë që reforma zgjedhore tek ne, problemet realisht teknike dhe problemet të cilat adresojnë individ teknik dhe grupet e interesit janë gati nuk përfaqësohen. Për shembull, jam i sigurt që grupet e interesit e kanë nxjerr gjithmonë këtë problemin të themit të gjeografisë shumë të vështirë në disa zona. Nga ana tjetër, po të njëjtat grupe përdoren kur bëhet reforma zgjedhore, por reforma zgjedhore më shumë bëhet që gjendet një akord ndërmjet forcave politike dhe nuk adresohen problemet realisht teknike. Për shembull, është gati e papranueshme që ti nuk merr masa në kushte të tilla, duke ditur, duke pasur dhe shërbimin meteorologjik, që të paktën ke një saktësi për 5 ditë. Parashikimi është i saktë për 5 ditë. Që të bësh një përcaktim, të çosh generator, të merresh me, të themi, lehtësi të tilla që ndihmojnë procesin. Nga ana tjetër, ka shumë elementë të cilat e ndihmojnë procesin teknike. Diçka u bë për fletët, për, më falni, për ajtin që u shty data, por ka dhe elementë të tjerë, plot, për shumë që ke aparati identifikues që bëhet dhe tjera, të cilat merren masat që ato jo vetëm të jenë aktiv, por nga në tjetër dhe mënyrën se si t'jenë efikas. Edhe me këtë ka patur probleme me pajisjen, po me identifikimin elektronik, po thuaj se në 5 qendra. Po, dhe është një problem që me gjithë, dhe kjo më duket se është e përcaktuar në kodin zgjedhor, që më duket kërkohet një afat kalimi nga identifikimi elektronik në identifikimi manual. Po. Ndërkohë që ai mund të ishte më shpejt, ju e dini, monstra komplet e përfaqësimit është 315.000, mos gaboj, komplet masa e njerëzve që do votojnë. Dhe gjitha kjo, për shembull, kishte mundësinë që të testojë. Kuptohet që KQZ-ja në këtë rast nuk e ka pasur kohën e mjaftueshme,
Unë shtoj dhe një element tjetër që dhe presidenti mund të konsultohesh më mirë, jo thjesht me forcat politike, po edhe me KQZ-n realisht, me shërbimin meteorologjik, me përpara se të dekretonte datën, ta dekretonte. Kuptohet që ka pas kufizime mbas përcaktimit të gjykatës kushtetuese, duke se ka qenë një afat 45 ditor, por gjithsesi brenda këtij afati, brenda të gjithë infrastrukturës logjike që ai ka, mund të bënte diçka të tillë. Dhe ja ku jemi, megjithëse Zoti Celibashi e kalon me, domethënë e kalon me një lloj lehtësie dhe kështu, në farë mënyre, ashtu siç e thash pak më parë, këto janë fytyra e shtetit tonë. Llogaritën e Kosova ka bërë votime në shkurt. Është klima shumë më ashpër se tek ne. Ka klim kontinentale, ajo klim tek ne është vetëm në zonën e Dukagjinit. Me drejt. Dhe megjithatë rezultati është shumë efikas. Po, dhe shumë i shpejt. Të paktën nga ajo çfarë është raportuar, procesi është një model, procesi zgjedhor në Kosovë ka qenë gjithmonë një model për të marrë. Ne të dy e dimë që edhe ky proces do jetë i kontestueshëm. Dhe ky është shqetësimi më i madh. Kjo lidhet me mosbesimin që ekziston, me spalve politike? Mosbesimin e thellë. Llogaritë kur mosbesim të thellë kanë dy krahët e Partisë Demokratike, që për shembull në një bashki ose tjetër mund të gjeni një gjuhë të përbashkët për hir të elektoratit të tyre. Llogaritë pastaj siç mund të kesh me një forcë tjetër. Po. Gjithsesi zoti Antoni, kjo që ju that ka të bëjë jo vetëm atë se çfarë ndodh sot, po kjo është rrjedhoi e gjithë polarizimit politik që ka qenë gjatë këtyre muajve, kryesisht brenda kampit të blu. Por edhe kjo që u thash, kur bëhet reforma zgjedhore, lihet gjithmonë në zgrip të kohës. Ndërkohë që ajo duhet adresohet më shpejt dhe vërejtjet që bëhen, për shembull, të gjitha këto vërejtjet që po dalin sot, në duke janë të vogla, por më besoni, kur të bëhet reforma që do bëhet prap, sepse ne dim reforma kinë se fillon të alëshi, po mbaron për para procesit zgjedhor, ato do arrohen fare. E drejt. Dhe kohë që këto probleme, po të regojnë që janë probleme shumë të mbra. Sepse sa herë që përfundon një proces zgjedhor, palët sërish mblidhen për të diskutuar për kodin zgjedhor. Po më shumë e shikojnë në aspektin politik se sa në aspektin teknik. Po, zoti Kume tha në një lidhje pak më herët, është se problemi që ndron se në Shqipëri bëhen arnime të kodit zgjedhor, ndërkohë që duhet ketë një modifikim të tij. Në mënyrë që të përfshi çdo problematik dhe të mos hasen, të mos shpërfaqen në çdo proces zgjedhor. Zoti Kume e njeh gati me qeliz procesin, sepse jo thjesht është një nga njerëzit që ka drejtuar. Po flisni për zotin Kristaq apo Kristaq Kume, jo zotin Kristaq Kume, ish kryetari në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Që është jo, ish kryetari në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ai një njerëz shumë mirë, madje ka marrë pjesë tash më vonë dhe në të gjithë tryezat zgjedhore. Po problemi vetëm është siç u thash, këto gjëra teknike që mohojnë dhe më besoni për këtë, harrohen shumë shpejt. Këto në proceset zgjedhore tregojnë që këto kanë peshë shumë të madhe. Për shembull, ne mund të themi realisht që zona e Dukagjinit nuk ka qendra shumë të mëdha për shkak të ikjes së popullsisë, po nga ana tjetër, askush nuk e pengonte qytetarin që është larguar nga atje në drejtim të Shkodrës apo Tiranës të votonte në Shkodër apo në Tiranë. Po. Ndërkaq. Po. Po, pyesim pak edhe, flasim pak edhe për prezencën e ambasadorëve. Zoti Andoni, qoftë Soreka, qoftë ambasadora Jurikim, kanë qenë për qendra votimi. Në fakt, ka qenë thuajse e përhershme prania e tyre, të paktën kur ata kanë marrë mandatin, le të themi që janë në Shqipëri. Janë vërejtur në qendra votimi, ditën e votimit i kemi parë të lëvizin në disa. Përse, çfarë tregon kjo? Është një investim i tyre, vazhdon të jetë një investim i tyre, fakti që Shqipëri duhet të ketë zgjedhje të lira demokratike, të ketë një standard. Shikoni, neve derisa jemi presupozohet që jemi vend demokratik, kuptohet vend në zhvillim demokratik, mirë kuptohet që ne kemi procese të tilla, kuptohet me probleme, kur pati probleme në zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund të presësh diçka nga Shqipëria ose vende të tjera. Por më duket që përfshirja e ambasadës amerikane në disa raste më duket e tepruar. E para sepse interpretohet dhe për shumë, të për duke marrë kontekstin politik se si ka qënë gjatë vit të kaluar. Nuk e them të njëtë një ndoshta për Komisionin Europian. Më duke që përfaqësimi atyre është diçka më afër realitetit, sepse ata asistojnë direkt në procesin zgjedhor. Ka 20 grupe të bashkimit të delegacionit të BE-s. Dhe nga në të tjerë,
ta kanë të drejt për shkak dhe të indikatorve që për cilin drejt Bruxellit pa. Për shumë proceset të Shqipëris. Nërkoj që ambasada amerikane mendoj që investimin shumë të madhe ka në, ju e dini, në reformën në drejtësi, nga në tjetër, më duket investim shumë interesant i atyre, në fakt nuk është i tyre, por ata janë, si të themi, ndërlidhësit ose lehtësuesit, e gjithë procesit të ashtë të ardhjes gjithmonë më shumë prezencës amerikane ushtarake në Shqipëri. Por dhe përfshirja në kështu mua nuk më duket personalisht arsyeshme. Dhe diçka tjetër, sot pash një, këtë, një foto tip selfie që zonja bënte me, komisionerët, a ishtë një nga handikapët më të mëdha të zgjedhjeve tona. Sa doj që ajo dha mesazh për rinin e kështu, po ne që në qënësin e 8 vetave, 9 vetave në komision të regon mosbesimin e jashtëzakonshëm të forcave politike. Nga një anë tjetër të regon që proceset kene kanë janë të politizuara, sepse do mjaftonin si që janë në vëndet e zhvilluara demokratike, tre antarë të pavaru, që janë thjesht teknik, dhe të kryesh një proces normal. E drejt. Dhe po, jam e ju që më duket e të pruar. Po, zoti Andoni, që momentin që Ilir Meta dekretoj këto zgjedhje, shpesherë, u etiketuan si një test për partit politike, kryesisht për Partinë Demokratike Zyrtare dhe për Shtëpinë e Lirisë. Pra aty le të themi do të provojë se kush ka shumicën, meqense ka qenë kjo le të themi molla e sherrit mes këtyre dy grupimeve, kush ka shumicën në Partinë Demokratike. Është realisht kështu, do të tregojnë këto zgjedhje realisht se kush e ka shumicën? Është kampion statistikor. Dhe duke qenë kampion statistikor, unë mendoj që tregon një trend, sepse Dibra është një përfaqësi, të themi, për pjesën e verilindjes. Durrësi po ashtu. Shkodra është mjaft interesante dhe gara. Shkodra është interesante, por është bastioni Partisë Demokratike dhe nuk tregon shumë. Do të tregoj shumë në qoftë se do fitoj partia socialiste. Cilës, me qenë se Partia Demokratike tashmë është e ndarë. Ju kuptoj. Kjo është, le të themi, pyetja. Dhe realisht, ju keni të drejtë për këtë, që një nga indikatorët kryesorë të këtyre zgjedhjeve është kush ka e përsi nga këto. Por ky kampion statistikor nga ajo që dëgjohet, nuk është përfaqësues i të gjithë vendit, po tregon trendin. Për zgjedhjet e përgjithshme, ndërkohë që është realisht një test i madh për grupin e Partisë Demokratike. Dhe ecuria e këtyre zgjedhjeve do na tregojë që këto dy forca do shkojnë drejt një afrimi të moderuar apo drejt ndarjes. Mund të ketë një afrim? Patjetër. Patjetër sepse janë dhënë shenjat dhe neve nuk duhet të çuditemi nga retorika që përdorin. Të shkojmë pak pas, të kujtosh retorikën e Zotit Meta, ndaj Zotit Berisha dhe Anasjelltës. Kështu që çdo gjë mund të ndodhë në Shqipëri, pavarësisht akuzave dhe një ndarje të tejskashme, mund të ndodhë që të ketë një bashkim. Po, provat i kanë dhënë sepse janë teknikisht të varur. Ju e dini që deputetët që janë pjesë e shtëpisë së Lirisë, të themi, e formacionit, po më shumë e grupit të rithemelimit, në grupin parlamentar me pjesën e Partisë Demokratike, për pjesën e inceneratorëve bashkëpunuan mirë. Unë besoj dhe për kauzat të tjera do bashkëpunojnë mirë. Dhe ky forcim i nivelit të dytë të këtyre, në i farë mënyre do japi mundësi Partisë Demokratike. Dakor, to janë kauza që Partia Demokratike kishte iniciuar edhe për para, le themi, për para ndarjes së saj. Por problemi është te vula dhe te karriga në Partinë Demokratike. A mund të ketë këtu një qasje tjetër? Ka sepse kauza është e vërtet, kauza është e fort në qovë se ti e bënë në parlament. Pra ndaj për them që mundësje e bashkimit në qovë se ndarje e dy formacioneve nuk do jetë shumë e madhe në këto zgjedhje, do i thëra si arsyes në rrasë se projekcioni që ka bërë me të drejtë televizioni juaj dhe e përshëndesin fakt, sepse i ka para prirë që Partia Socialiste do kete përsi dhe të dyja këto forca do kenë një lloj balanse këshu,
logika të çonë që tek arsyeja për të qenë në pushtet, dhe veçanërisht ato e shikojnë që nuk mund të jenë në pushtet. Ndërkohë që sot po ta ndiqnit me kujtes, pjesa demokratike bën të akuza ndaj lëvizjes socialiste, cila mendohet sikur kishte bashkëpunuar me Partinë Socialiste, kuptohet që është baza, por po ta ndiqesh me kujtes, bazën e Partisë Demokratike ka gjithmonë pa kënaqësi për lëvizjen socialiste. Si mendoni se ka ndikuar këto zgjedhje tek elektorati i djathtë, në psikologjinë e tyre, në sjelljen e tyre përballë fletës së votimit? Shikoni, këto votime po vinë një kohë jashtëzakonshme. Unë duhet të them që lufta në Ukrainë po thuajse ka shmangur vëmendjen këto dy javë të fundit nga zgjedhjet. Mos ishin dy ditët e fundit dhe mos ishte dita e diel, më besoni që ne do flisim në mënyrë shumë skajore për zgjedhjet. Sepse gjithë problemi jonë është problemi të ardhmes, që nuk do t'jetë i lehtë. Dhe në qoftë se do ndryshoj, në qoftë se po shkojmë drejt ndryshimit të një rendi ndërkombëtar, më besoni pasojat do jenë shumë të mëdha për Kosovën dhe do përcillen edhe në Shqipëri. Dhe ne lufta e madhe e shqiptarëve tash është luftë qesharake, ajo që mendojmë luftën e brendshme politike. Lufta jonë të ardhmes është lufta e mbijetesës, lufta e identitetit shqiptar. Është një sfidë e jashtëzakonshme. Kur sfidua identiteti i Ukrainës, u besosh identitet 1000 vjeçar, është gjithmonë e afër për plasja me identitetin ton. Shqiptarët janë përdorur vazhdimisht në histori dhe mos u çuditni që të përdoren përsëri. Nuk është e kot retorika që përdoret nga Rusia kundër Kosovës. Nuk është e rastësishme presioni madh që po i bëhet Kosovës për asociacionin që e ka hedhur poshtë gjykata kushtetuese. Dhe fakti që Vladimir Putin vazhdon dhe e përmend Kosovën. Dhe vazhdon. Dhe kur kujton këto vogërsira, duhet të quaj, të politikës shqiptare, më besoni që janë qesharake. Ndërkohë që sfida jonë tash është për të gjetur forca, për të gjeneruar ekonominë, për të çuar pak drejt militarizimit, më beso për këtë. Dhe kur ti dëgjon retorikën e politikanëve tanë, ajo që u përcolle me këto zgjedhje dhe ajo pandershmëria që të gjitha forcat mund të ndihmonin me të gjitha mundësitë e tyre, po dhe vetë shteti mund të ndihmonte që këto zgjedhje të ishin të mira. Siç u thash, me energjinë elektrike, gjeneratorët, tihet që duke gjeni është i vështirë. Me këtë elementin teknik që mund të amendohesh, nuk e di si është e përcaktuar në kodin zgjedhor, këta njerëzit e dukagjinit që janë në Shkodër, kështu që të votonin atje. Në qartë. Tash e bën vetë krahasimin, domethënë. Çfarë shqetësohet bota dhe çfarë shqetëson vendi. Prandaj po kalon kështu edhe ky votim i ditës sotme që për mua është pak shqetësues dhe pjesëmarrja. Po, një besoj që do jetë këtë 35% të votës. Deri në fund, po, deri në fund duhet, megjithatë duhet parë se deri më tani të paktën është 21.11%, megjithëse duhen edhe gati 4 orë deri në përfundim të këtij procesi zgjedhor. Zotë Andoni, ju falenderoj shumë për pranimin tuaj në studio, për këtë intervistë.